Pothuaj se 3 muaj pasi Prokuroria Publike e ka ngritur akt akuzën për hyrjen e dhunshme në kuvendin e Maqedonisë më 27 prill, Gjykata Penale e Shkupit e ka miratuar të njëjtën. Në këtë lënd janë të përfshirë 30 persona, 28 prej të cilëve do të përgjigjen për cënim terrorist të rendit kushtetues, kurse 2 të tjerë për ndim gjatë kryere së veprës së njëjtë penale. Pas shqyrtimit të hollësishëm të gjitha ankesave të ngritura nga pala mbrojtëse dhe nga prokuroria dhe pas vlerësimit të fakteve dhe provave të paraqitura në akt akuzë, është marrë vendim me të cilin akt akuza po miratohet në tërsi. Në akt akuzë janë të përfshirë edhe ish drejtori i Byros për Siguri Publike Mitko Çafkov, 5 deputetët e koalicionit të vëmërot të PMNS, Kërste Mukovski, Ljuben Arnaudov, Johan Tashulovski, Ljupqo Dimovski dhe Sasho Vasiljevski, dhe disa prej organizatorve të protestave për Maqedoninë të Përbashkët, Igor Durlovski, Bogdan Ilijevski Betmen, Vlado Jovanovski, Boris Damovski. Tani për tani nuk është teksuar se kush është porositës i dhunës që ndodhi të ejte në përgjakshme, kurse si pas prokurorisë ka pasur edhe tentim për vrasje të Zoran Zaevit. Ish agenti Slobodan Bogojevski thot se lënda nuk ka asnjë kuptim juridik, pa porositës i të dhunës të marrin përgjegjësi për veprën e kryer. Nëse nuk ulën në bankën e të akuzuarve, presidenti Gjorgji Ivanov, ish kryeministri Nikola Gruevski dhe ish kryetari Trajko Veljanovski, atëherë kjo vepër nuk do të ketë asnjë kuptim. Është i pakontestueshëm fakti se personat e akuzuar e kanë shkelur ligjin dhe e kanë kryer veprën, por nëse mbesin pa përgjigje se kush e ka organizuar dhe porositur hyrje në kuvend, atëherë gjithë procedura nuk do të kishte kuptim. Prokuroria paralelisht ka hapur edhe hetim rreth kësaj se kush ka telefonuar nga Vjena, telefonat pas të cilës turma ka hyrë në kuvend, gjatë procedurës së zgjedhjes së Talat Xhaferit për kryetar. Mitre Pitropovski, i cili kërkoi me flet arrest, dje vetë u dorëzua në gjykat, pas çka ishte caktuar masa para burgim prej 30 ditësh. Para 10 ditësh u dorëzua edhe Aleksandar Vasiljevski Ninja, kurse disa muaj para ti, të njëjtën e ka bërë edhe Nikola Mitrevski Kolo. Të gjithë akuzohen për të njëjtën vepër penale.